Pasi hodhën mbi kokat e deputetëve vendimin e gjykatës kushtetuese për votën e diasporës përmes thirrjes "Duam të votojmë" në një protestë simbolike brenda kuvendit të Shqipërisë. Përfaqësuesit e emigrantëve kanë nisur një tur revolte për votën deri më tani të pamundur të shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit. Këtë të shtunë shoqatat e diasporës u ndalën në Milano nga ku bën thirrje që t'u jepet e drejta për të votuar në zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Përfshirja e gati gjithë shqiptarëve jashtë vendit në procesin zgjedhor është një domosdoshmëri urgjente për demokratizimin e vendit. Grand votën në vitin 2025. Parlamenti do të ndaloj me një herë së shkeluj në heshtje vendimin e gjykatës kushtetuese. Turin e këtyre protestave simbolike, me thirrjen "Dua të votoj", emigrantët do të avijojnë në 5 qytete të ndryshme të Europës, ku jetojnë shqiptarë, pas Milanos e Shtutgartit, ku protesta u zhvillua më 12 maj, protestat e tjera do të mbahen më 23 maj në Hag, 24 maj në Bruksel dhe 25 maj në Londër. Paralel me këto protesta, palët politike në Tiranë janë ulur për të diskutuar mundësinë e votës së diasporës, edhe pse tashmë janë në shkelje të afatit, që gjykata kushtetuese i dha kuvendit për të plotësuar vakumin ligjor. Në mekanizmin e quajtur grupi i dialogut bashkë me KQZ-n, këtë javë u diskutuan mundësitë për të realizuar votën e diasporës. Opozita dhe majoranca nuk bien dakord për mënyrën e regjistrimit të emigrantëve dhe mënyrën e votimit të tyre, pasi socialistët kërkojnë votë me post, ndërsa rithemelimi post private ndërkombëtare. Për të zyrtarë thotë se këto mënyra manipulojnë votën e emigrantëve, ndaj kërkon votim elektronik. Të gjitha këto zhvillime mbahen në klimën e një turi me diasporën që kryeministri Edi Rama ka nisur me ndalesën e parë të dielën shkuar në Athinë, në Milano më 26 maj, në Londër më 2 qershor, për ta përmbyllur më pas me shqiptarët e Gjermanisë më 16 qershor në Düsseldorf.